محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله الله بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه الأخيار من المهاجرين والأنصار. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. تندروار dhe të dashur vëllezër besimtar, Allahun Teala e falenderojmë, vetëm ati mbështetemi dhe vetëm prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Paqja, mëshira, bekimet, lavdatat e Allahut qofshin për të dërguarin ton të fundit Muhammedin alayhi salatu wassalam, për familjen e ti, për shokët e ti besnik dhe për të gjithë ata besimtar musliman që me besnikri e pasojnë rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër, njeriu në jetën e kësaj bote, me gjithë të arriturat e ti, me gjithë sukseset që ka të një pasnjëshme, din me qenë i pakënaqur, dhe shpeshherë është jo i lumtur në jetën e kësaj bote. Shumë letë e kuptojmë kur një varfër, një gjorë, një shkret, një jetim, një smu nuk është i lumtur, nuk është i kënaqur. Edhe pse ata nuk kanë arsye të mos jenë të lumtur, nuk kanë arsye të mos jenë të kënaqur, po sy të popullit kanë arsye mos me qenë të kënaqur apo mos me qenë të lumtur, ndërsa tek Zoti nuk kanë arsye. Po është interesant, ka edhe të tjerë që janë në pozita të larta, që kanë famë, që kanë autoritet, që kanë shkollë, që kanë tituj shkencor, që kanë të arritura në shkencë, që kanë pasuri të madhe, disa kanë pasuri maramense, disa kanë pasuri që ndoshta numrin e sakt nuk e din asaj vetë, pronari i kompanive të ndryshme këtu në vendin tonë. Po është interesant, ndoshta edhe ata janë të pakënaqur, edhe ata nuk janë të lumtur. Dhe shtrohet pyetja, qysh me arrit pra lumturinë? Kur të dy palët nuk janë të lumtur, nuk janë të kënaqur në jetën e kësaj bote. Ebu Darda radhiyallahu anhu, një shok prej shokëve të pejgamberit alayhi salatu wassalam, ka thonë, është një ajet kuranor i shkurtër. Është një thonjë Allahu Teala në Kur'an, sikur njerëzit t'ja kujtonin vetes, sikur njerëzit ta kishin parasysh atë, çdoherë do të ishin të lumtur në jetën e kësaj bote. E cila ajet kuranor është? Çka ka thonë Allahu te baraka wa taala? Ka thonë wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. E kush ja ka frikën Allahut? E kush është i devotshëm në jetën e kësaj bote? E kush i bindet krijuesit, i përgjerohet, i përullet, i nënshtrohet, i dërzohet Allahot? Allahu çka ja qelë rrugët gjdahere. Gjdahere ja hapë rrugët Allahot e barek e vëtala. I ka dyrët e hapura, edhe kur është i pa disponume ka deren qelë. Edhe kur është i smure ka deren qelë. Edhe kur është i varfën e ka deren qelë. Edhe kur ka presion për ndëkujt e ka deren qelë. Edhe kur është me pozitë të lartë, është fytyrë publike e ka deren qelë. Edhe kur është i pasën e ka deren qelë. Edhe kur është student e ka deren qelë. Edhe kur i vdes dikush e ka deren qelë. Çdo herë ka dyrë të hapura. Cili? Ai që është i devotshëm, ai që ja ka frikën Allahut te bareke ve teala. Dhe frika
me pas prej Allahut do të thot me të afruhet tek Allahu te bareke ve taala. Me ja pas frikën njeriu çka bën? A ja afrohesh? Jo, largohesh ik prej tij. Me ja pas frikën lanit apo ujkut apo qenit, çka bën? A ja afrohesh? Jo, largohesh. Çdo frikë ndaj krijesave të largon prej krijesave, ndërsa frika prej Allahut çka? Të afron tek Allahu te bareke ve taala. Frika ndaj Allahut është ajo pengesa që të nalë ty prej të këqijave dhe keqbërjes. Frika ndaj Allahut te bareke ve teala është ajo e cila ta çartëson edhe ta bën dallimin në mes të mirës edhe të keqes. Dhe kur këto i ki të qarta dhe i shef, atëherë çka? Nuk ndalesh prej të keqes për shkak se po flasin njerëzit. Se sot me pi alkohol, njerëzit shumica thojnë njeri intelektual. Po pin me kulturë, kë pepin qasit vogla, shpepin trap ka një dhe pe freskon, pak fytin, po i djek bakterjet. Këshër medicina sa mrapa ka metë. Qysh nuk përdi ka medicina, mjekësia bashkohore, që djekja e bakterjeve bëhet pe alkoholi? Sta kanë të lëgru këta doktor të ishë këtu që i kena. O, s'ti djek hiq, po ta djek zemën e shpijetin alkoholi. E kush po të nalë? Kush po të nalë për alkoholit, se shtetit nuk nalë, ata që për shesin me të madhe, runa zët, musliman, la ilaha illallah, Muhammed Rasulullah, thët natën ditën, në marketin, shqitoren e tina, në restoranin, kafen e tina, alkoholin, e po më kalëzën ti mu për islam, e po më kalëzën ti mu për devatshmeri, ik more, ik mos shëktu, largo për sportelit. Paramendoj, është i malkum, jë një, 10 grupe që miren me alkoholin janë të mallkuar. I mallkuar do të thotë me qen larg rahmetit Allahut. E ai këtu në saf të vjen e të renditet e me pa mashallah. Çfarë bukuroshi, a ti e raftat në restoran plot alkool. A ti janë një shitore të vogël, që si gashti senet që duhet mi pas, e që janë të përditshme për popullin, e është kuj ka qita atje një raft kejt, pijet alkoholike, që këtu ta shënë mallin kur hene për da qendra trektare, si qendra ushqimore, ta që në madhë se këj popull e konsumojnë alkoholin si kur qajnë e zi që e konsumojnë. A qajnë e zi që atje një qesh e kalon, ku e kini bre qajnë, e që atje për masë. O, qajnë do të me qitë me reklamu se na i madhë i vogël qaj pina. Pra, kush pët nalë? Kush pët nalë për i pijev alkoholike? Frika ndaj Allahot. Se vëllaj kërkush të nalë, bile ku të shkesh të qesim pak. Ani me shkum këto shtetet e rajonit, pa alkohol së të presin, heq, se që ashtu e kanë. Të ashtu edhe pijet narkotike, drogat e ndryshme, mos me nëni që janë normale, se po dhe dikush ka kalun normalitet, jo valla s'ka kalun normalitet, heq, po ka kalun haram. Edhe po thëtë qka, pak me u qetsu, pak me marë, pak një vi veç. Qysh mëre mu qetsu e? Po hoqëm pak i shqetsuar. Po ti i shqetsuar e la bi dhikrillahi të të me inul kulub. Dhe nire, me përmenjën e Allahot shqetsuar zemra, të jënë me droge me alkohol. Oj gjol, oj shkret. Nuk qetsën pije alkoholike, nuk qetsojnë pijet narkotike, ato të shqetsojnë, ato të nëzin, ato të ersojnë jetën. Ato të bojnë që të bardhës me i thonë e zezë, e të zezës me i thonë e bardhë. Apo dënë qëtësim, apo dënë në qëtësue, përmende Allahun, thuj, Allahu Ekber, Allahu është më i madhi, Subhanallah, i lartësuar je, o Allah, pat meta je. Thuj, la ilaha illallah, nuk ka zë tjetër që meriton të adhurohet me të drejtë përveç Allahot. Thuj, elhamdulillah, të falëndërimet të takojnë ty, o Allah. La haula, wa la quwata illa billah. Krejt qëto, edhe të ngjajshme me këto, ta që të sojnë zemrën. Lexo Kur'an, pa nuk po di, pa e din surën, ikhlas, kul huwa Allahu ehad. Nuk di dikush që se din qëta. Thuaj se Allahu është një i vetëm. Allahu samed. Çdo gjallë, çdo çështje, çdo punë, ja lëm dorë kujt Allahu te bareke ve teala, sa ajo është es-samet. Andaj vëllazën, pra, ai që ka frikën Allahut te bareke ve teala ndalet prej harameve. E që kjo është frika Allahut.
Na këtë këto, edhe unë edhe jo, ja kem frikën Allahot. Që të publik. E kur po vetë muhmi, e ke po në publik, kur shën i haram atje, që shpo dalin disa, ato jenë vajzat tona. Bashë vajzat tona jenë. E mos e qani gishtit e të tjirë, jo të atyne, jo tona, tona tjenë. Kur po dalin që tash, se kur në plajja ka njëse, tash jena në mujnë maj, e në qërshor të anaj, kërë qytetin e vërshojnë plajat. Thu që jena nam pram plajave, veç për shkira për ju mungojnë krah motrave tona, vajzave tona. E kur po jenë publik, e stakë thërë Allah, adi kështë se e pikqiri njërë. Kur po është vetën, kështë ka daldale, o, po, po, për zgatë, krytë, krejtë për cjellë. E pëse s'pot në atë ashtë i frikën dhe Allahot, e si a pas ke frikën Allahot. Kur po jenë shtëpin tane, edhe aty me gru me fëmijëve me lazni, një emision jo bashkë i përshtatëshëm, një serial turk. Edhe këtë ta serialet turk, këtë ka kush? Ka dashnia, krejtë që atë të duam, dënë, zemër, shpirt, qëkë se vjërëm, ku e diju në qka këtë që ashtu? Edhe kë kur po me familje, po vjen ajo dashnia këtë të rap, ndrojë, ndrojë kanalin, trake ndrojë. Që dhe sa i mirë. Mas pari ka bu gabim se s'du të mirëshu heqë ato, po nejse. E kur po është vetën, edhe ata të dashururit po afrohen, sytë kater, edhe televizor ata është i ka 2 metra në shpia të, pe a hopë, sytë, kështu pe këshirë, që a ka me bo për e puthi, ashtë ajo. Qa, mos po bënë, mu se zbuloj diçka në i farë kontinenti të ri diçka, mu se zbuloj gjenetin, jo. E, kur ti nalë, ato pamet, kur i vetën, i thua Zotit, o Zot, unë e po du me këshirë, po për hatërin tënë se e kon frikën tënë, e nali. Që kjo frika, ndaj Allahu të bareke, wa ta'ala. Andaj, Allahu t'i qelë rrugë kërja ki frikën, Allahu të bareke, wa ta'ala. Jo e shkaq, Allahu po thot, wa jërë zukhu min hajthu la jahtesib, edhe të furnizën prej ka ti nuk e para mendan. Të furnizën, pe kuptani, të furnizën, të japë rizkon, ka ti nuk e para mendon. Mjë pason para 60 vjetë, 70 vjetë, gjyshërëve tonë, që këta fëmija ju që për i bëni, kanë me shkue në Zvicërë, në Gjermonië, në Anglië, në Skandinavi, se në Amerikë mos është imaginu, heqë para 60 vjetë. E që atje kanë rizkon, kështë thonë, ty besti këfa, ty besti këfa. Ku me që atje në fundë dënjaz me hu. E kanë shkue edhe në Australi, kanë shkue edhe në Kanadë. Se të furnizën Allahu, të furnizën Allahu të barë kjo vëtala, nuk të lem pa furnizim. Ose këtu, ose dikun tjetër. Andaj, lajë ndëruar kujdes. Kujdes, t'jesh i knaqër me ato që e kije. T'jesh i knaqër me ato që e posedon. Se i lumëtur, e i knaqër, e rahat është aj i cili, është i knaqër me ato që ja ka caktu Allahu të barë kjo vëtala. Qoftë pak, qoftë shumë. Sin pasuri, sin shëndet, sin autoritet, sin shkollim, apo dikun tjetër. Andaj Ibni Abasi radhiallahu anhu ka thonë të jesh i knaqër me ato që ta ka dhonë Allahu, është pasuria me madhe e cila asë njëherë nuk hargjohet. Pra të jesh i knaqër me ato që ta ka dhonë Allahu, është pasuri që së hargjohet. Po mu më ka dhonë pak, po me që ato pak me qenë i knaqër së hargjohet. E ati që i ka dhonë Allahu shumë, po së është i knaqër, ajo hargjohet. Ajo konsumohet edhe ka mundësi njerive dhe falimentan. Sad ibn Ebi Vakasi radhiallahu anhu i tha djalit e ti, o birim, nëse e kërkën pasurin, kërkoj e duke qeni knaqër me ato që ta ka caktu Allahu, sepse ajo është pasuri e cila nuk përfundon asniherë. Aliu radhiallahu anhu, udhëheci besimtarve, ka thonë, rizku është dy llojesh. Rizku, furnizimi është dy llojesh. Ai rrezku furnizimi që ti e kërkon, e lyp nga në masti, edhe rrezku furnizimi që të kërkon ty, ai të njek ty, të lyp ai ty. Ku do që ti jesh, rrezku ty të vjen. Ti je këtu të vjen. Shkon lindje të vjen. Shkon prëndim të vjen. Shkon veri të vjen. Shkon njuk të vjen. Pra dy lloje të rrezkut janë avllazën besimtar. Wallahi ku do që të shkosh, edhe në gjungull, në shkretin, edhe në Sahara atje me shkue. Ka me armë, të lip, bilet pret atje, rrezko. Mosë bën marak. Andaj pra me qenë i knaqër me ato që ka caktu Allahu te bareke ve teala. Ti jesh i bindur, ti jesh i sigurt. Edhe asnjëherë mos me hiq prej menes
fjalën e Allahut të barëke vë tala që ka thonë vë ma min dabbetin fil ardi illa ala Allahi rizkoha, nuk ka krijes, nuk ka krijes që është në tokë e që të mos e ketë sigurt rizkun tek Allahut të barëke vë tala. E keni pa edhe mi lingona po brejtë si saj vogel, po punan, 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 e qet një gurit madhë në kraj, ka daltale rëzohet një adhët herë, po herën e një vëjtë, e qena dëvrimen e vetë poshtë, dhe ja qenë në shimin, e merë për familjen e vetë, e merë kokrën e grunit, ose edhe në shtatë misë, bohën 3-4 milingona, bu breca, e shtina tje në vrim, pa po, edhe aty një e ka caktu Allah të bare këve talë. Edhe dëvajgjlit, dëvejgjlit, e shpendve që rrinat tje në për strofula, në nxes, zohën të rritur, del baba i vetë, nana i vetë, shëtitet, shëtitet, me sqepin e vetë, ja u bjen, take, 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 ju shqen krejt, edhe bjen me flejt. E qysh, krejt këtyne për ja u bënd, Allahu këtë jetë, kashtë mirë e neve joa, vallajnë edhe neve po. Balena është ajo, ndeti, balena ndeti. Krejt na, përdojna me hongën një peshkë, pësat, kush po ka probleme shëndetësore, mjekët po na preferojnë, po thojnë të konsumoni sa më shumë fruta të detit, po të konsumoni sa më shumë fruta të detit, a parët që në kërkon heq. Edhe mund qesht, hani sa më shpesh peshk, salmone, dikush i thëjke Sulejmani Kobile, po salmone din, edhe ku me gjetë, valla që tje nalë të ka nërbri, po ish 15 euro, një salmoni vogë, një që tje të bishti pak të ka qitë. Para me ndohë, ti po tu të shpi riskë ta? E dini balena sa i konsumon peshqi? 3.500 kg deri në 4.000 mrena 24 orëve. E a përshifni, a ka në i balen që po ngordhë për ushqim? Që po vdes? Mos po vdes në i balen, jo. Gjdo ditë 4 tonë mi hongër, 4.000 kg mish. E ti për një salmon po tu të shpo mos o të të mërë mos thuj, s'ka po thuj, ka. Ka se Allah o tje, po ja balenës do dita tje, e s'po të ebë ka ty këto. Andaj vlazen të lumëturit nga mesi muslimanve, jënë ata që jënë të knaqën me ata që jënë ka caktu Allahu. Të lumëtur nga mesi muslimanve, jënë ata që jënë të knaqën shpirt nesh maspari, për ata dhe pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem ka honë, nuk është pasuria vërtet, pasuria materiale, po pasuria vërtet është pasuria shpirtnore. Na që tu me mujtë që ta të pastit me ingopë në shpirt, në zemër, se kështu kanë bo bëllë, po prapë se prapë nuk po ngopën, nuk po jenë të knaqën me ato që e ka caktue Allahu te bareke ve teala. Allahu na udhëzoft, Allahu na drejtoft, edhe jetë të lumtur, jetë të qetë, edhe qetësi shpirtnore Allahu te bareke ve teala na dhuroft. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم إثاش كتو فيال شي دجوات يكركي فالي اللهت إذا يكركني فالي اللهت پر ويتن توعي فاميلين توعي إذا پر تجث مسلمانت كودوشيا استغفر الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Pastaj të ndëruar vlezër, nëse të godet smundja, mos shpreso që njerëzit kanë me të shërua, po lidhë të shërua si absolut, ajo është e shafi, shërua si absolut, edhe thuj, o zëtë shërëm, o zëtë qka, pastram nga gabimet, nga gjunat, nëse të godet varfnia, mos ja u trokit derën njerëzë se i mërzit, po trokit e derën e Allahot, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, nëse do njerën për ju është e godet varfnia, e prek varfnia, dhe ju ankohet njerëzve, Allahot se ja largon varfnin. Nuk ja largon varfnin. Po nëse ja ankohet Allahot, e i thëtë, o zëtë, në kesë provu me varfnin, e di që o kajrë për mu, po nuk po muj me durur shumë, po tut nga pehumbi durimin, ngritëm pak, ngritë Allahu ma shumë se sa që ti dënë.
sepse Allahu ka qef me lut. Allahu ka qef me lut. E kur e lut, Allahu përgjigjet. Njeriu s'ka qef me lut, as s'përgjigjet hiç. Edhe bashkë me i thonë njeriu, jam i varfën, s'ka me hangër, apo vjen çatë pastroma borrin edhe kerrin edhe shpinën edhe këtë edhe këtë këshiç atë 200 euro ti Allah. Kësore, ti pse? Se e ka po që është i varfën, a këna është e ka dhe diplomën e fakultetit. Këtu të nabile mi kalëzu që i varfën, këtu të shkelin krejt këta pundhënsit. Jo të gjithë, se ka për ty në për mashallah. Amo një pjesë, mi au kalëzu ty në gjendin ekonomike, të shkelaj. Të shkel, hiç nuk i han palla, hiç nuk mërzitën. Kështu që mos ju ankoni njerëzve, çfar do shqetësimi, çfar do halli, çfar do brengi, çfar do mërzije, që e keni vesh me Allahun fal direkt. Qysh me fol me Allah, në gjuhën Shqipe? Pa, ja ti Shqipën ma mirë se te, Allah e ka kriju këtë gjuhë. Këtë gjuhët Allah i ka kriju, këtë gjuhët jënë të Allahot e bare, këtë vëtale. Andaj vetëm me Zotin, se nga njerë Zotit ta qësë proven, se nështë e ke që kokën lartë të speshe heqë vetën ku i je. E ta qësë proven për me të këthin rrugë Zotit. Allah në ndihmoft, Allah në uzoft, edhe me qenë të lumtur, me ato që ne ka dhonë Allahu, Allahu na mundsoft. Inna Allahe wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi. Ja ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Ibadallah, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقموا الصلاة يرحمكم الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. محمد رسول الله.